Një jetë e mbushur me vuajtje, luftë dhe kohë të vështira që sot duken si kujtime të largëta, por që për të janë plagë që ende nuk janë mbyllur. Më tregoi se në atë kohë jeta nuk kishte fare e lehtë, kushtet ishin të vështira, mungonte shumë çka, por ai dhe familja e tij i përballuan me guxim e durim. Familja e tij kishte qenë krejt ndryshe nga ajo që njohim sot. Më shumë vuajtje, më pak lodra, por më shumë dashuri dhe respekt për njëri tjetrin. Ai thot se atëherë njerëzit ishin më të lidhur mes vete, kurse sot, dhe pse kemi më shumë jemi më të zbrazët. Çdo gjë ka ndryshuar. Ai rrëfens është martuar me mësit. Një zakon i kohës, por tani ndjen një zbrasi të thellë, si të ketë humbur një pjesë të vetës në gjithë atë rrjedh, kohë që s'ka kthim më pas. Mohamed. Prej cilit vend? Jam prej Trsteniku, Drenicës. Drenica, edhe sovjetiki. Për 59 vjetë, tash e bëj kujtën e ashtë. Edhe qyshi e peshnet? Mirë për Allah, nuk kanë kohën për kur që. S'pan konsana? Këtu kom ardhë në bojt pëjes, vetë me bashkëshortën tam, me bashkanëzit shoqënimi, po. Edhe apo të bën hajret? Po, kjo është për qëta. Kalzom, Po kalim shumë mirë, edhe presin mirë, të respektojnë, dhe më thonë çdo sen është okej. Edhe kalzom, ata kanë festu në herë ditëlindjen, ata kanë bo në i befasi? Befasi më bojnë, po ma shumë fëmija. Fëmija? Po, ata ne bashkë me bashkëshortën. Po na ashtu kështu nuk i festojmë ditëlindjet, kështu nuk jena që jem për mi festu ditëlindjet, dhe më thonë, veç një diçka kështu, një dhuratë të vogël, diçka. Edhe apo më kalzon, çka man me më prej kur je ka një vogël? Po, atë prej kur ka i vogël, shumë sene më i men. Qa? Dhe me thonë, kur im ka një vogël, nëse në atë kohë kena konë bashkallak me migjallar, 30 antarë të familjes keni pas, kena punu tokat, arat, dhe me thonë, kemi prashit, nuk e di tash, se tash ke ku herë e baki dhe prashit nuk e morën vesh. Në përgjithësi, dhe me thonë, jena knaqë në atë kohë, dhe me thonë, nuk o knaqësia madhe, nuk ka pas, po kanë pas zemër, dhe me thonë, kanë pas, të kanë pritë që do të me të pritë. Kanë pas nashta dashnie, respekt ma shumë. Dashnie, respekt ma shumë, tash kanë respekt, po tash që me thonë, njerëzit kanë ndryshu, se ku është gjithë e njëjtë, po njerëzit tash i ka morë, që me thonë, çdo kush e ka atë drejtimin e vetë, edhe nuk do të shku me kohën tash, çdo sen që ka vjen, do të më përshtatë. Pse menon ti që ka ndryshu njerëz? Çaj ka mbo jeta, çaj ka sjell jeta, ndoshta me ndryshu kaq shumë njerëz? Ma mërmenja mua, që me thonë, kjo është luksuzi i madh. Do me thonë, ka njerëzit shumë këta rinia që kanë lindë, do me thonë, tash moshin e sikur 25 vjeçar pas lufte, që me thonë nuk i din ato rëndësit që kanë qenë për para që kanë hikë në tonë përgjithësi. Unë për shembull fëmijëve të mi ju tregoj shumë herë raste që kanë ndodhur për para që kanë hikë në ata, po ata ato i marrin sikur nuk është e mundshme me ndodhë që ashtu me hikë kaq shumë. Do me thonë edhe ata nuk e kuptojnë këto, do më në sens që se ke provue, ti nuk mundesh edhe me, që me thonë, me ditë që ka ndodhë. Për që ata çdo sen pe i përvojë mësohet njëri. Edhe të në këto vjetë, ti çka ke mësu prej jetës? Mu ka rast jem gjenerat, 3 gjenerata, do me thonë para lufte, unë im ka student shkollën e Nat Mitrovic, atje para lufte po të tregoj, do me thonë se tash politikë s'po hi, po ka ndodhur për shembull në Zveçan jena konë shkollë, një autobus ka qenë plot, ka pas edhe, nështë kam drejt me fol, ka pas edhe serb për shembull në Zveçan shkollë, një autobus, krejt shqiptarët, një polic serb në nalke, ju zbani me hi, në autobus, mas pare du të me hi serb, tani na, do me thonë nëpse na ka 2 klasë atje, maqineria dhe elektroteknika. Tani prej aty, do me thonë, unë para luftë është kja. Tani studimi më konë, me përfundu s'kena mujtë se na për zonën, kena shku në për shkolla ku kena mujtë, kështu që natë të trejtën jem detyru me dalë në Gërbet. Edhe familje të unë në kumë me gjallarë, edhe në qatë kuku në kumë me gjallarë, do me thonë, 5 vetë kanë punu në shpeton, mirë po në mosat e dhënshme i kanë qitë kajtë për punë. Tani jam detyru, do me thonë, me dalë në Gërbet. Se Gërbeti nuk është i mirë, po ku të gjosh riskun ka në thujnë, që aty ku të gjosh do të me shkua. Sa e me kosë zotë aty ku shumë falë, na kështë falë në Gjermani neve, po e në ka falë në Kosovë, për me në Kosovë.
Po, për me konë, ka na thënë me konë kurbani familjes, ju mundu më bo, për me arrit diçka, mos me lon me hje kesh. Tanë në ka ardhur lufta, na kanë vrarë shumë njerëz në lagjen Gashani, tash lagja Gashani pej Trsteniko, kena shumë të vranë, kena shumë, domethënë heroj, kena shumë invalid luftës. Domethënë na kanë shkatërruar, domethënë nuk ka pështu kur gjë në për shtëpia tona. Domethënë çdo sen zero u mejt. E tani lufta na ka shkatërruar, tani kena ndërtuar 15 lufte, veçështë na ka shku krejt domethënë gjenerata jo në një mënyrë jo mirë, po jena të kënaqur ku kena mujt me mrri. Apo më kallzon përmend luftën, po apo më kallzon një histori, një kujtim ndoshta më të rënin e herë që ke pritur në luftë. Po në luftë nuk kam qenë. Unë im kon natë të drejtë kam dalë në Gërbet, në Gjermani. Mirë, po familjen krejt i kum pas këtu. Domethënë merr unë ka qenë se kum pas mizën tëme, kum pas invalid, ai s'ka mujt me ecë. Domethënë nuk kon ato kanë vrarë, domethënë kanë zonë sikur ai ka moshën sigurisht 70 vjeçar ka qenë. Qashtu qysh ka qenë invalid, qashtu e kanë vrarë. Domethënë aty e kom një vetën shumë që janë pa shpirt kundërshtar tonë. E tani domethënë me kohë tani nëma vdesje, edhe janë qashtu në luftë u dramatizua. Edhe në qatë kohë, baba vdesje, tani me të kaltu drejt, tani edhe një vëllai djali mis na vdesjen kështu, kusherin nëse ata i kena pas ushtar të uqikës, edhe vëllaun e vogël kom ushtar të uqikës, tash ai është në fushë Kosovë, është invalid i luftës, veteran fjale, se invalid po veteran i luftës. Veç përgjithësi mahalla jonë jena një mahall që do të më krenu. Do të më krenu në mahall që nuk e di që ka dikon që kur të bashkohen në mje veti që janë qashtu që kanë marrëdhënie të mira me vetë si në mahall tonë. Kur s'kena pas kur s'ka ndodhur, familja Gashane fjala, lagja Gashane. Kur s'ka ndodhur me pas të lashët dikush me dikon. Çdo herë je kënaq kur e ke pa në kusherit që po vjen me bisedu me to çaçi kena kalu mirë dhe kalojnë çdo herë mirë, çdo herë. Edhe për çata edhe jem të kënaqur që drejtem. E në atë kohë jeni kanë kështu familje e madhe me një shtëpi, sa jeni kanë bashkë? 30 antar unë jem kanë me mixallar. 30 antar. Lufta na ka dha. Lufta na ka shkatruar 0-0, e tani çdo kush jena mundue, që me thonë, me mbjetu për vete, diçka me ndërtu ose me jetë gjallë. Amo të shkatru me jemë të në 0. E ti në Gërbet i je largu veta? Në Gërbet unë im largu e pe skamje, për të kazaj drejt. I na konë 30 antarë, nuk ka pas mundësi me jesë në nëshë për parë. Dhe po të kazaj realitet, se unë realitetin nuk më jem shefi, ka ndodhë që për ushqim s'kena pas, edhe jem detyru e male me shku për qekije, për ka 4 orë natën të jetë, për me dalë me mri si refugjat mas pare. Si refugjat jem shku në Gjermani, natë të tretën, edhe që me thonë, unë jem bo një farë mënyrë ma mërmenja muë, kur bani familjes për me mri të i dikon. Të i dikon. Çdo herë jem munue për familje. Të me thonë, krejt ajo kontributi jam, i kom lotë minë e mi bo aki keqës, edhe në sofër, kër e këna këthyje familja jonë në Gjermani, sofrën, kom thonë, mos qëtë një t'i shka se s'kan atje, mos qesën për para këtu, e me kona mërnu. Në farë mënyrë me pas në ata s'kan korgjë. Në djenjat që më kanë lanë. Edhe kalzom atë ka met peng ose marak njëtë të qka që nështë nuk e mujtë me arri? Pengë më ka met mas shumë ti, në që 5 vitë më ka dek një vllavi madhë. Më ka met pengë, se u dek në moshën 54 vjeqare, 55, ajo më ka rathik në zemër. Më ka met pengë pëse s'ka jetu. Dhe më thonë, e ka pas infraktin, që adje për zotin e pranojmë, po ka pas të më kry kështë që u shkue, aty më ka rathik në zemër, dhe më thonë, aty në ma jam më ka shkatrua. Qaj më ka met pikë zemër pëse s'ka jetu, që me kalu në kohën me ta dhe në kohë dhe, so ka thonë zotin. E so ke vështirë me përballu dhimbjen? Të lashe më kanë me përballu dhimbjen, se na ka ndodhur për shembull kena bisedu sikur sonte në Viber, me kamera, nesër mëngjes 10 orë më kanë thënë Gjermani, vllau vdes. Dhe më thonë, më nëse unë atje punoj në fabrikë të pijev, me kamion voziti atje fabrikë të pijev, kër më kanë thirrën ka të vozit edhe parkingun e parë jem nalë, edhe s'kum pas më forcë me punu. Dhe më thonë, aty më ka prejkë aty thikë në zemër. A mujtë me ardhë në Kosovë?
As ku mujtë marrë në Kosovë se ka korona para 5 vite. Korona ka bashkë në 2020 ka vdek. Dhe me thonë korona më ka ndaluar edhe ma marak më ka mejtë. Për shta unë po të regoj gërbejtë shumë i ranë, se unë s'ku mujtë nanën me varros, unë s'ku mujtë thamë me varros, unë s'ku mujtë babën me varros. Krejt kanë ndek, a unë s'ku mujtë me ardhë. Se shkaqet sun gjanave janë kur dush ti, jo korona, veç në më përgjësi, tani djali mi që së kona, edhe i majrisi unë vetë, edhe i ka vdek për korona. Dhe me thonë, po, këna pas, që të me thonë, shkatrim dijen javë maksimum. Këna pas dhimë të t'laja. Po prej prindve çka man me një këshill? Që se harron kur? Prej prindve moj men, për shembull, për nonës tem, rahme shpirti i past, e nonat i do çdo kush, po nonë e kom pas në varmirën malsore. Ai ka thonë për shembull çdo sen, çka të bësh, bën e halal. Mos flaj me dyshime që ke bo keq dikon. Çdo herë mund do me bo veç mirë. Edhe pse s'ta di njerëzit, ti ato tonën bën ti me bo mirë, me flaj të lirë. Ako ma mirë se nuk hin haram. Flansh lirë, quhesh lirë, nuk je ngusht, je ballin çel. Për shta po thamë unë çdo sen do të me bo njëri halal. Do me kontribu gjithë me të mira. Jo më mundu veç me thonë unë musha me bo diçka dhe u kry puna. Jo, na nuk jem asë. Unë për vejti unë flijohna, çdo sen me bo halal. Flijohna të me thonë. Sunëm qëtë mu diçka me gjetë rrugës, mu më duke që nuk u mërgjumi se dikush ka pas nevoj për që ato që e kom gjetë, e unë e suet ashtë me akty. Të me thonë qëtë erë mundu unë në qëto me konë. Edhe qështu jam i lindun, edhe qështu do më mërmeni edhe të desën dhe në ndryshaj. Edhe tash apo më kallzon, sa vjeti ke pas kur je martu? Kur je martuve, i kom pas 26 jetë. 26 vjet. Po, A në Gjermani. Veta me pse? Jo, nusën e kom gjetë, vllavi madh, e ka, do me thonë, motrën e nusës ta. E ka pas dhe më i madh u martu, tani e kom marrë motrën e saj. Edhe ama mirë është me gjetë vet, a me gjetë me pse? Me të kalzu realitet, mund nona ma ka gjetë nusën. Nona. Nona, me shpirti i past. Nona jam e ka caktu, ka thonë, ti merre qitë nuse, unë po kam qef, dhe me të kalzu realitet, qka të ngajsh nonën, qëto sen del pozitiv. Kur kec del? Jam shumë i knaqën. Do më thonë, qa që jam i knaqën që jadin, tash mund me thot dikush, a ky pe livdej ka nusën e vetë. Unë e për realitetin të me të regaj. Qdo sen realitet. Sen nuk të raj. Do më thonë, unë munduna me ko real. Kush do në marrë të fjallë, kush të nërshaj se fuli real. Me rajt, nërshojnë fjallë gjithë, se kësit rajsh nuk mund është fort me ardhë në regull, se së një lidhë tana. Po real, kër të fash, nuk tutesh me folë. Jam i knaqën shumë me familje, i kam 3 jem, djallin e madhe kam të martun, 2 tjetë tonë punojnë, tonë jena në regull, ne kena atmosferë, pasunia me madhe është neta, ta ne vje harmonia në familje. Na këtë dyja i kemë, kjo është shumë rëndësi. E për që ata adin jam i knaqën me jetën. E kallzon qysh du të me rujt një martes për me kalu një qift mirë me të? Martesa ruhet, çdo sen shkon në balancë, her mirë, her keq. Çdo kush, as nuk do të më shkuj pare, as i mrami, as do të më kalu shumë mirë, as shumë keq. Balancë do të më konë edhe në familje. Pse? Ti nuk mundesh me konë çdo herë në rregull, as gruaja s'mund të konë çdo herë në rregull. Po e qet një fjalë speni, po çdo herë ki marrën në mirë. A si të mundosh ti me ko veç ti, ose gruaja veç gruaja s'funksionon marrëdhënia. Do të më kontribu të dytë. E qka e prish një martes? Një martesë e prish, mendimi jam është kur njëri vetet, njëri s'vetet. Do të më vetë dytë, si për fëmijë, si për ta, na me pas marrëveshjen me vetë. Kur dominon njëna? Si dominon njëri, prishet aty, se çdo sen mosh ka në dominim. Fëmijë një bën qashtu, nëse dominon gruaja, e fëmijë merr pe veti. Fëmija tani të kundërshtojnë si prind. Do mos çdo herë të jenë të lashë krejt jetën. A kur për shembull e shoh që jam ka ndodh, ose i ka bërti fëmijëve, normal se nona ka punë me ta, unë kom thonë fëmijë me fëmijë. Nonën dunë ne, mu respektam ne. Se nona i ka rrit, nonën ju dunë, jo mu respektam ne si babë, ama nonën do shme dashtë. Nona të ka rrit, nona ka hik, nona i ka bo tana, me çdo sen që i ka bo nona. Nona është nonë. Nona me nonën s'funksionojnë tjera sene. Për që ata nona gjithë do të me rujtë. Edhe nona me të nëmë, nuk nëzën nona se janë qashtu fenë, nuk nëzën. Me nëmë baba o rëzik. Me nëmë baba o rëzik. Ka në thujnë qashtu. E, a ka pos ndamje ma për para? Për para ka pos ndamje, po të ka vra. Për shembull, unë nda,
Unë da, për shkak po të ka vrarë, ka thonë pse do të me kallëzu realitetin pse e da. Jo si sot për çfarë që da, për shkak sot e merr, thotë bëlla e kam ndaj ditë se du më da me to. Domethënë çto të lashja tash për shkak për momentin, po shkatrojnë njerëzit. Se për shkak shkon në moshatari ka 4-50 vjet e më çike 20 vjeçare. Ku shkruan ashtu? S'funksionojnë këto ashtu. Rregull, dëshira këto, se tash interesin edhe mosha, diferenca në. Po te a do një person me ndjenja, a do një person përpara. Ndjenja. Si ti ki ndjenjat që aty kije dashnin, si ki ndjenjat pari atë len, në me thonë gjder haramit mashtran. Nga ndjenja pe haramit, po dështojnë. Për shta do të me ndjenja, gjdo sen me ndjenja. Punën kur të bëjsh, unë shkallëve kur e jetë, ka të ecë unë met i kam që aty, gjdo her i kam met ku jam. Nuk i moj met unë dikun për murzu shkallëve, po ku jam që aty vepraj. Edhe që aty jam gjithë me menë edhe kur s'deshtaj. E tash apo më kallzon që është një ditë e jotja? Qa bën gjatë ditës? Po me Gjermania këtu, se tash jenë në bojë. Në Gjermani? Në Gjermani me nëzhes unë në 5 ora që unë aprej gjumi edhe shkojnë punë në 6 të nisi punës. 6? Edhe çdo herë, tash sigurisht kolegët e din atje që janë në vllau Baren, janë për përshëndes të tanë, shok më të mirë nuk ka. Dhe me thonë, nuk muj me zjetë shoqënia, ashtu s'ku muj me zjetë qa që ku më zjetë në vllau Baren, ku jem na, o fjalla, shoqënia ata e din ku na i thamë shok. Edhe në 6 ora nisi punës, po unë jam qaq principial që i thojnë. Unë 15 minuta çdo herë shkoj para kohën punë. Dhe me thonë, veç fort me dështu nëse që gjithë kam që me shku për para. S'kam që mu vanë unë punë, jam preces që ashtu jam. Punë jam tjetër njëri, privat jam tjetër njëri. E respektoj çdo sen ku jam. Edhe punoj deri në ora 4, 5, unë jam voziti kamion, pije voziti, me për mishteri çdo kon, që 32 vjet e punoj qitë punë. Te lasha s'kum pas korr, dhe me thonë më ka ru zoti, ju më numëru edhe vetë, po zoti thot rujt të rujnë ma shumë. S'ruash të jetë, të valoj të vetë pi jep ranit. Edhe kështu që dhe në 4-5 punoj, vinë shpe, gruja punon, fëmija punojnë, tonë jem të knaqshëm. E kur të nxjerr biletën për marrë në Kosovë? Këto në Kosovë që? Vallaj, këto knaqshna bre. Këto shpirti komplet hin, që me thonë shpirti hin dhaj, dhe që shë je, shpirtnisht je i qetë, s'ki stres, të lashe, je, që me thonë, shumë një vejtë mira, shumë një vejtë mira. A ke menu në ashta nëjherë me u këthy në Kosovë? Po tash na para pensioni gota dhe pak, po na menojna, po të lashe o tash na ka imponu, thmija ju në rrit atje, tash bon nipat, do shmenajt me ta, tash për shamë unë ashta muj marrë ma shpesh, po shoqja shumë e interesune kjo mastrumive në ban, e tash të shohëm, nuk muj me thot diçka që me thonë real. E këto në Kosovë që kështë ndryshu diçka? Po në Kosovë me të kallëzu realitet, na prej atjet ma shumë kur të vinë, ma mirë tim punë se jo që një këtu. Se na për shembull e shumë ndryshimin diçka. Po në po të kallëzoj realitet, veç ma keq është bo. Shumë keq. Dhe me thonë, llogariti rry mos me pas, llogariti ujë mos me pas. Në qitë kohë qysh me ecë përpara. Qysh me ecë përpara. Tash njerëzit, të llogarit, so po shkojnë po votojnë, nuk voto kërkosh ku vend. 35 artë shku nuk votojnë, shkojnë e morën me ditjet, krejt në korrist poplit. Votën kur ta dho ti puna për mu, unë ty ta më dha votën, ti puna për mu pra, mos i lep votën kur s'punajsh. Ta është veç shkojnë e morën me ditjen në korrist poplit, jena me si kur me thonë, po kishin tonë më neve, ta në shtetet. Qa me bo? E përmena ma herët që e kini shoqni të vërtet. Të vërtet, amo të vërtet. Kur thanë të vërtet, unë të kallë të regu as genjej kur gjone, unë më vronë vret, me genjus genjej. Çka ju ka bo me konë ka shumë shok të ngushtë? Na ka bo mos interesi, pa interes. Shoqnia pa interes është të vlefshme dhe ma të gjithë. Shoqni me interes, bje poshtë shpejt. A ka sot shoqni interes vijë? Po që s'ka shoqni, po me mu zbojnë. Me interes me mu zbojnë. A ki 90% jeta interes. Jeta është interes. Po me interes funksionoj se, unë s'funksionoj me interes. Mu unë njëri më thotë me interes, veç më këshirën e me mujtë se shë më sy. Pse s'du me konë, du me koj pastër. Po shoqni ma të vërtet ka pas në atë kohën atëherë? Në atë kohë. Që atër e ke pas të shok, kur i ke tho shok ti personet, ti mos e tot mo. Ti shko ku dush me ta e ta karu shpinën. Së ti thu shok si të lënë falë, po kam punë, të lënë gjystë. Edhe për fond, a keni mesazh për bashkëshortën tonë? Me të tregu për bashkëshortën teme, po në shëqo që së më ninë. Se më ninë aje kanë.
unë e kam një bashkëshorte që nuk di çka me thonë fjalë më të mira. Nuk ka njëri, tash unë për vetë po foli se ajo bashkëshortja jam është, domethënë ka marrëdhënie 30 vjeçare me ta. Në çdo sen është në vijë. Domethënë është për çka të më thosh, për çka Një mesazh m'ia dha bashkëshortës. veç inshallah e ka jetën, inshallah e ka shnetën, inshallah nuk ka të lashe kur, edhe inshallah plaku zbashku, edhe me mujt dytë desën për herë. Me thonë Zoti, a ba me dek ju për herë me na pështu? Veç me dek dytë për herë, mos më ekzistu, më veç dytë. Qysh të bëhet dytë? Po për rinin? Për rinin, po të ka zë realitet, ka rini bërë të mirë, rinin i kem këtë mirë, këtë i kem tjeshëm, këtë i kem tana, po rinia dyqysh nuk i morën sene si kur na. Për shembull, i morën sene si kur me thonë nuk menoj për nesër, dush me mendua për nesër, po vetë e kanë qashtu, që me thonë filozofinë e vetë atash, se me interneta, me telefona, me po lexojnë, qa po lexojnë, po menojnë që realizohen, ato së funksionojnë. A modë rinia janë të mirë, nuk janë, për shembull, s'muj me thonë rinia janë të këqij. Mi po me krahasu me kohën tonë, na jem tjetër kategori, se na i na dalë për hjekav. Çdo sen çka e provon edhe hjek, kemi ditë ky mbetën masanej. Po çka e kishe këshillu për jetë? Po çdo herë detyrohen mos kanë interes. Mos merren me interes, për interes me dash dikon, për interes me punu, për interes me dash vllahun, për interes me dash familjen. Bëno real njëri, çdo herë puno, çu më thon me halal, mundo me kon real. Kur mos u mundo me interes me për dikon se kemi apo shërën. Interesi kur nuk ka punë të mira. Dhe sa të moni rune, mos për interes, mos veprani. Çdo sen moni real, ku më të kalu jeta edhe shpijet ku me koj pasër. Faleminderit shumë për juve. Qofshi, jam shumë i kënaqur që mujta njëherë mu taku në gazetar. Jeta nuk është gjithmonë e lehtë. Shpesh nevojë përballë sfidave që na lëkundin deri në thelb. Por ka njerëz që pavarësisht dhimbjes dhe humbjeve gjejnë forcën për të ecur përpara për të ndërtuar një jetë me kuptim. Ai është njëri prej tyre. Ka kaluar shumë sprova, por kur nuk e la veten të mposhtej nga to. E rriti jeta pranë prindërve që e donin dhe e mbështesnin pa kushte. Një lidhje e fortë, e thellë, e pazaventsueshme. Por si shumë gjëra të çmuara, edhe ajo marrëdhënie mori fund me humbjen e tyre. Dhimbja ishte e madhe, por nuk u thye kur. Zemra ju coptua, por shpirti nuk ju dorësua asnjëherë. Jeton larg vendlindjes së tij, larg Kosovës, por me zemrën plot mirënjohje dhe një jetë ndërtuar mbi dashuri, përkushtim e besim.